Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Keni bronkit dhe kollë, hidhni këtë përbërës në qumësht dhe do shëroni sa hapë mbyll sytë. Infeksionet e ndryshme shkaktojnë bronkitin i cili është faktikisht inflamacion i mushkërive. Për shkak të kësaj gjendje, njerëzit ballafaqohen me kollë të vazhdueshme, e cila mund të zgjasë mbi 2 javë. Megjithatë, në vend që të përdorni antibiotikët për shërimin e këtyre sëmundjeve, në këtë artikull do të mësoni për ilaçin e mahnitshëm që e ndihmon organizmin të luftojë sëmundje të ndryshme pa ndonjë efekt të padëshiruar anësor. Përbërësi që do t'ju duhen janë 250 ml qumësht, një lugë gjelle gjalpë, një lugë gjelle mjaltë dhe një gotë të verë të veze dhe një të katërtën e lugës të gjelës me sodë buke. Fillimisht e vloni qumështin dhe e lini që të ftohet në temperaturë dhome. Pas kësaj i ashtoni gjalpin dhe mjaltin. I përzini të gjithë përbërësi dhe jashtoni vezën dhe sodën e bukës. Gjithashtu, ky ilaç është shumë efektiv kundër kollës, bronkitit dhe mund ta përdorin edhe fëmijët. Mirë po para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Receta e shurupit të gjyshes që pastron mushkërit, lehtëson kollën, bronkitin dhe astmën. Nëse jeni duke kërkuar për një recetë natyrale për të luftuar kollën, bronkitin dhe pneumoninë, mund të jeni sigurt se keni gjetur një të shkëlqyer. Shurupi i qepës është një ilaç i vjetër në shtëpi që trajton me sukses problemet të frymëmarrjes. Në përbërjen e tij, substancat e nxjera nga qepa duken të përqendruara dhe kjo është ajo që e bën atë një antiinflamator dhe antiviral të fuqishëm, natyral i cili punon në mënyrë efektive kundër kollës, gëlbazës, ngjyrjes së zërit, problemeve të fytit dhe gjithashtu mund të përdoret për të ndihmuar në trajtimin e bronkitit dhe pneumonisë. Prisni qepën në feta. Vendoseni këto feta në një tenxhere të madhe duke rregulluar një fet qep, një shtres sheqeri kaf, një fet tjetër qep, një fet tjetër sheqer kaf dhe kështu me radhë duke përfunduar në një shtres sheqeri. Mbuloni tenxheren për të shmangur praninë e milingonave dhe insekteve të tjera dhe lëreni të qëndrojnë brenda natës. Ditën tjetër ju do të gjeni gotën me një lëng me ngjyrë mjalti dhe ky lëng është shurupi. Doza e rekomanduar është një lugë çaj shurup çdo 3 orë. Trajtimi i bronkitit dhe kollës kronike ka qenë gjithmonë një sfidë edhe për mjekësinë konvencionale, të paktën deri tani. Ky ilaç i ri 100% natyral përmban disa nga përbërësit më të vjetër dhe më të fuqishëm që qetësojnë fytin dhe mushkërit duke kuruar po ashtu bronkitin dhe kollitin për një kohë të shkurtër. Si rezultat i përbërësve të fuqishëm të bananes dhe mjaltit që janë të përfshira në këtë recetë, ju mund të përdorni këtë ilaç si për fëmijët ashtu edhe për të rriturit, duke nisur nga dhimbja e fytit, kollitja e vazhdueshme dhe madje deri tek problemet e stomakut munden të trajtohen me këtë pije natyrale. Përbërësi që do t'ju duhen janë 400 ml ujë të vluar, 2 banane të mesme të pjekura mirë dhe 2 lugë gjelle me mjaltë. Përgatitja. Në fillim duhet që të qëroni banane dhe të shtypni me një lugë ose pirut nga druri. Nuk duhet në asnjë mënyrë të përdorni lugë ose pirua nga metali, sepse bananet nxihen kur janë në kontakt me metalin. Më pas vendosni bananet në një tenxhere dhe shtoni ujin e vluar.
Lëreni të qëndroj përzierja kështu për 30 minuta me radhë. Kur përzierja të ftohet, atëherë mund të shtoni mjaltin. Është shumë e rëndësishme që mjaltin ta shtoni në fund në këtë përzierje në mënyrë që të mos humbas veti të dobishme në ujin e vluar. Si ta konsumoni këtë ilaç natural? Duhet të konsumoni 100 ml nga kjo pije 4 herë në ditë. Kjo sasi e përbërësve që është më e lartë është mjaftueshme për vetëm një ditë sepse ju duhet ta përgatisni ilaçin e freskët çdo mëngjes. Rezultatet e para do t'i ndjeni pas 5 ditëve. Keni kollë të vazhdueshme, nëse po trajtojeni atë me këtë sekret të shpejtë. Kuroni kollën me këtë truk të shpejtë. Kjo është formula natyrale e cila do t'ju ndihmojë të ndaloni kollitjen dhe të përmirësoni frymëmarrjen tuaj. Formula përbëhet nga barishte të ndryshme që rezultojnë në një mpirje që mund të qetësojë mushkërit dhe dhimbjet të fytit. Në fund të fundit, ky ilaç natyral ka një efekt shërues në shëndetin tuaj të përgjithshëm. Përbërësit janë 1 e dyta lugë çaj karafil, 1 e dyta lugë çaj trumz, 1 e dyta lugë çaj shafrani indis, 2 lugë çaj mjalt, lëngu i një gjysmë limoni dhe një qese me çaj jeshil, çaj i rregullt. Mënyra e përgatitjes: hidheni të gjitha barishte dhe bustinën e çajit në një filxhan kafeje me ujë të valë. I lini për rreth 3 minuta, më pas kullojeni dhe shtoni mjaltin dhe lëngun e limonit. Ndonjëherë pneumonia dhe kolla kronike mund të jenë shenjë rritjes së tepër të bakterit Candida në traktin gastrointestinal, prandaj mjekët në përgjithësi kontrollojnë kancerin e mushkërive të njerëzit me probleme të kollës kronike, por vetë testi është i ndjeshëm ndaj shkaktimit të kancerit. Pastaj mjekët shpesh e përgëzojnë veten për zbulimin e hershëm të tij, prandaj duhet të jeni gjithmonë të kujdesshëm. Astma, bronkiti, kollitja dhe problemet të tjera me mushkërit po bëhen gjithnjëherë më të zakonshme kohët e fundit, fal përparimeve në mjekësi. Këto probleme të frymëmarrjes mund të eliminohen shpejt, por ndonjëherë ilaçet kanë efekte të padëshiruara, të cilat mund të dëmtojnë shëndetin tuaj. Për fat të mirë, ka metoda të vjetra të cilat munden të trajtojnë këto probleme pa asnjë efekt anësor. Ka një recetë e cila është mjaft efektive dhe natyrale që ju mundet ta përgatisni shumë thjesht në kushte shtëpie. Përbërësit janë tërësisht natyral dhe ato veprojnë me shpejtësi në trajtimin e këtyre problemeve. Përbërësit që do t'ju duhen janë 1/2 kg sheqer dhe 1/2 kg qep të kuqe, 1/2 litër ujë, 7 lugë gjelle mjalt dhe 2 limon. Përgatitja: hidheni sheqerin në një enë dhe nxeheni në temperaturë mesatare. Përzieni vazhdimisht derisa të marrë një ngjyrë kafe. Shtoni më pas qepët e coptuara dhe gatueni për disa minuta, derisa lëngu i lëshuar të përthithet plotësisht. Largojeni nga zjarri dhe hidhni në të mjaltin dhe lëngun e limonit. Përzieni mirë dhe lëreni për gjatë gjithë natës. Kullojeni lëngun në mëngjes dhe hidheni në një shishe qelçi. Përdorni një lugë çaj nga ky ilaç para çdo vakti për të patur rezultate më të shpejta. Mjekët gjithmonë sugjerojnë se përpara se të arrini direkt në ilaçe farmaceutike, e mira është që të shikoni edhe mjekësinë alternative para kësaj. Mirpo, para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!